shtetarët janë duke e vrejt ata, do thot, janë duke e prekur në baza ditore uljen e çmimit të naftës si si lëndë par që përdoret. Pse kjo nuk po ndikon tani edhe në rënjen e çmimeve të produkteve tjera bazë, them të drejten nafta shitet në bursë, ose çmimi i saj përcaktohet në tregjet financiare në bursa kryesisht, edhe aty është një dinamikë më e madhe e krejt lëvizjes së kapitalit edhe madrave, që është në formë të aksioneve, ose çmimeve që lëvizin në këtë rast, që nuk është që e prekin në mënyrë lineare të drejt për drejt edhe çmimet e produkteve bazë. Tani, pse nuk binë çmimet, është se produktet, ose një pjesë e mirë e industrisë, punon, ose si lanë të parë, e ka naftën, themi, mirë po një pjesë tjetër e industrisë, si lanë të parë, ka rrymen, ose një pjesë tjetër e industrisë, kryesisht varet prej fuqisë punëtore. Është vështirë me përcaktu tash pse nuk binë çmimet e produkteve tjera përderisa kanë ra çmimet e naftës. A do duhet binë në atër pyetja tjetër? Mirë po, çmimet ato të cilat janë të lidhura, pra produktet, ose industrit të cilat janë të lidhura me naftën, si lëndë parë është fjala, që e përdorin, rrjedhimisht do duhet të reflektoni edhe në çmimet e produkteve tyre. Po, thamë një herë, ka industri të cilat nuk e përdorin naftën, po e përdorin rrymen.